Në Tetov filloi sanimi i gropave në përrug. Siç mund të shihet, në pamje asfalti rishtrohet pa u hapur asfalti i dëmtuar. Sipas ekspertit të komunikacionit Blerim Neimi, kjo mënyrë është e gabuar. Bën gropa më të mëdhaja, dhe më thonë plasariqe më të mëdhaja, këtu zakonisht bët prerja e asfaltit, dhe më thonë deri të kë vijat, dhe më thonë ku të eliminohet tërsisht dëmtimi asfaltit, lijet me materialin i cili quhet emulsion ose një lloj materiali tjetër, dhe më thonë që përfshiet baza e asfaltit, që janë dhe produkte të derivateve të naftës konkretisht, dhe bëhet dhe më thonë sanimi i gropave ose plasarekjeve më të mëdha. Edhe kalimtarët e rastit të cilët i pyetëm, thonë se këto arnime nuk do të qëndrojnë shumë. Ne e dobro, vak. Treba dhe se praj e kushtu treba, dhe se se që asfaltit pa dhe se praj. Misli dhe dhe ka që dërgjë ova vaka? Nema dhe dërgjë mogu, bërgu që se rasipe. Ja ti da, mnogo dobro raboti opštinata, super, koga gi prave, ama koga ne saka je vaka, sega krpenici ima i to je. Misli dhe ka që dërgjë ova vaka? Që dërgjë, može 15 dena, 20, që dërgjë, da. Ndryshe, më 10 qershor të këtij viti, Komuna e Tetovës nënshkroi tender për sanimin e gropave dhe sanimin e rrugëve të qytetit të Tetovës me vlerë prej 18 milion denarëve, apo rreth 300.000 eurove.